Akuzat ndaj agjencisë amerikane të sigurisë postohen dita ditëse ndërsa skandali zgjerohet. Revista gjermane Der Spiegel shkruan se NSA ka bërgjuar dhe organizatën e kombeve të bashkuara, duke u futur në sistemin e brendshëm të komunikimeve video të organizatës botërore. Revista shkruan se të dhënat kanë dalë nga dosjet sekrete të nxjerrë nga ish-kontraktori i shërbimeve amerikane të zbulimit Edward Snowden. Artikulli nuk specifikon burimin e revistës për këtë informacion ose nëse e mori informata direkt nga Snowden, sipas artikullit të Der Spiegel. Përgjimi OKB-s u bë nga mezi vitit të kaluar. Artikulli citon një dokument të Agjencisë Amerikane të Sigurisë Kombëtare, në të cilën autori mburret se ka arritur të futet në sistemin e telekonferencave me qark të mbyllur të OKB-s. Edward Snowden shumë herë ka thënë se Agjencia Amerikane e Sigurisë Kombëtare zotron të dhëna me përmasa gjigande. Snowden pretendon se shërbimi sekret nuk është i kënaqur vetëm me përgjimin e të dhënave në internet dhe komunikimeve telefonike, duke paralajmëruar kështu edhe përgjimin e shumë institucioneve të rëndësishme, si dhe vetë ato të Bashkimit Evropian.